Selina I afrohet me një buzëqeshje përçmuese, duke e parë drejt në sy, po çaj e kështu o njeri as burr nuk të them doll. Rregullon brekët para meje sikur s'ke pik turpi. Unë dua të iti sa më parë nga këtu, të shoh me shkujt e vërtet të shtëpisë time, jo si ti që ri këtu e bën si I forë. Rogerti shtrëngon nofullën, syt I erësohen dhe I afrohet një hap më pranë. Ku do ikësh ti, ha? Kujt I bën si e madhe? Ti se di ku je futur. Unë të çoj në burg për një sekond, e mbaron aty. S'ke shans as emrin tim me e përmend, jo më të më flasësh kështu. Selina nuk tërhiqet, përkundrazi qesh leth me ironi. Burg? Ti? Ti mezi mban veten në këmbë, e më flet për burg mua? Mos më bëj të qesh. Ti s'ke as pesh, as fjalë. Vetëm lafe bosh. Rogerti ngrim për një moment, pastaj shpërthen. Mos e kalofsh vijen, se s'do të pëlqej fare. Dhe një gjë ta them qartë, ti ke shamalsorë. E di çfarë do të thotë kjo? Ke prek diçka që nuk falet lehtë. Selina e shikon drejt, pa frikë, unë them çfarë dua. Nuk më tremb as ti, as kushdo tjetër. Respekti fitohet, nuk merret me kërcënime siç po bën ti. Rogerti afrohet edhe më shumë, zëri I bie por bëhet më I rënd, ti se një akoma mirë këtë lojë. Këtu nuk fiton ai që bërtet më shumë, por ai që di të godas kur duhet. Dhe unë nuk harroj. Selina kryqëzon krahët e patundur, atëherë mbaje mend mirë edhe këtë, unë nuk përkulem. As para teje, as para askujt. Dhe sa më shumë përpiqesh të më friksosh, aq më shumë më bind që je thjesht një njeri I dobët që fshihet pas fjalëve të mëdha. Heshtja bie për një çast mes tyre, e rënd dhe e mbushur me tension, sikur çdo fjalë tjetër mund të ndezë diçka më të madhe.